Këshili bashkësis islame në Prizren sot me rastin e fesës e flamurit 28 nëntorit para gjamisës i nën pashës ka shpërndar dhurata modeste për fëmi, kurse në shpërndarje ka marrë pjesë edhe kryetari i këshillit të bashkësis islame në Prizren, besim e Berisha. Sot me 28 nëntorë këshili bashkësis islame në prizën si me donator Konakun, kemi bërë shpendarin e 400 dhuratave për fami për ndirë të kësaj feste. Unë, si kretari bashkësisistame, uroj që kjo feste të vitet të ashme të gjejë shqiptarët të bashkuar dhe në harmoni në të qetë në përshtetet të, për të tjera ku jetojnë. Urimi edhe njëherë për mes televizionit tuaj për gjithë qytetarët e prezidentë në dhe shqiptarët në banën banë botës. Duratat ishen donacion nga pasiqeria Konaku, pronë e bashkësis islame në Prizren por dhe resa fmit kanë betër shumë të knashër nga dhuratat e marra nga kshili bashkësis islame.